Njëri për sëri së bashku, të ndalemi të flasim tani pikërisht për acarimin në fakt që është duke ndodhur në Kosovë. Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shprehur zhgënjim që qeveria e Kosovës nuk dëgjoi këshillat për zgjatjen e afatit për marrëveshjen e targave për 10 muaj. Qeveria e Kosovës ka shpalosur një plan për çështjen e targave që lëshohen nga Serbia dhe që sigurisht do të zbatohet në disa faza. Për 3 javë, duke filluar nga data 1 nëntor deri në 21 nëntor, ndërsa do të jetë edhe ajo e masa e qortimit. Më pas nga 21 nëntori për 2 muaj deri në 21 janar do të jetë edhe masa e gjobitjes dhe nga 21 janari do të jetë targa provuese për 2 muaj të tjerë. Edhe nga 21 prilli i vitit të ardhshëm duhet të hiqen të gjitha targat që nuk janë të Republikës së Kosovës. Për këtë çështje do diskutojmë me zotin Liri Memeta, i cili na dëgjon në këto momente. Memeta, të përshëndes. Përshëndetje. Në fakt, do doja të ndaleshim pikërisht tek lajmi më i fundit. Gjob 150 euro për targat serbe. Ministria e Brendshme e Kosovës ka nxjerrë njoftimin për pas datës 21 nëntor. Çfarë sjell kjo? Pasi u publikua me një vendim të qeverisë të premten e kaluar se tashmë është shkallëzuar apo sekuencuar vendimi dhe nuk do të ketë konfiskim direkt, mirë po është ndarë në 3 faza: qërtim, pastaj gjëpiqje, pastaj targa provuese dhe në fund me 21 prill konfiskim. I gjendur në presionin e një shtyrje dhe në anën tjetër i gjendur në presionin e simpatizantëve të vetëvendosjes se duhet të operohet me forcën e ligjit në veri, atëherë kur t'ju mundua ta bëj atë që ne e njohim si ambiguitet konstruktiv, ku merë një vendim i cili mund të jetë i interpretueshëm në 2 anë varsisht se si i konvenan në qeverisë. Gjithsesi e pam që nuk vleu për arsye se me ta marrë atë vendim për shkallëzimin e vendimit para prak, me njëherë lëshuan komunikat për shtyp edhe Departamenti Shtetit Amerikan, mirë po edhe Bashkimi Evropian, të cilët ishin të pak naqur me, si që quajtën ato, ma dje dhe të brengosur e të shgënyrë me vendimin e qeverisë të Kosovës që të mos i dëgjoj e të shkoj kokë në vete. Tani, në fazën e qërtimit, apo në fazën 3 javore, nuk besohet se do të prodhohet ndonjë problem, për arsye se thjesht as nuk do të ketë gjoba. Mirë, po pas 3 javësh, kur të filloj procedura e gjobitjes, e atje dihet që ka një mosbindje qytetare në raport me institucionet e Kosovës, do të mund të ketë eskalim të situatës, sidomos kur vazhdimisht njoftohet edhe nga lista serbe që udhëheq atje, është partia politike më e madhe në veri, e po ashtu edhe nga Beogradi vinë mesazhe që asesi nuk bën të bindën këtyre urdhrave apo gjobave. E rezikon postin e tij Albin Kurti pas kësaj përplasje për targat dhe zhgënjimit të SBA-ve dhe Bashkimit Evropian? Tani, se çfarë ishte pak pyetje e rëndë, e marrim gradualisht. Se çfarë janë pretendimet e Kurtit, po edhe të qeverisë, ajo është punë tjetër, mirë po që ka djegur shumë karta këto kote fundit dhe gati se në një mënyrë të pakuptueshme, të pashpjegueshme, kjo është dokument. Problemi në analizimin e kësaj qeverie, e veçanërisht të kryeministrit, është fakti se ai nuk jep shumë informacion. Prandaj edhe është pothuajse pamundur të sqarohet në hapa logjik se çka pretendon ai të bëjë. Mirë po, duhet të themi se një deklarim i tillë i Shtetëve të Bashkuara të Amerikës, se janë të zhgënjur, të brengosur me qeverinë e Kosovës, nuk e kemi dëgjuar më parë. Mirë, se dua të përshëndes edhe zotin Kenar Shale, i cili dëgjon. Po, përfundoj, përfundoj. Dua të bëj një ndërhyrje këtu. Në Kosovë ekziston një ide për një realitet fiktiv, i cili është ka pak ndërthurur me folklor, i cili thotë se neve nuk na duhet ndërhyrjet imperialiste amerikane, jemi shtet sovran dhe i pavarur dhe duhet të vendosim vetë. Dhe po them, gati se është mazohizëm nëse një qytetar i Kosovës thotë që serbët në veri duhet të lejohen me targa ilegale. Gjithsesi, në momentin kur po kemi probleme atje, në shtrirjen e sovranitetit dhe funksionimin e ligjit, ne vetë po kërkojmë që të shkojmë në Bruksel e të dialogojmë. Prandaj, derisa nuk e kemi të shtrirë atje shtetin,
shtetin në kuptimin edhe të policisë edhe të administratës, po dalim disi si qesharak, kur pretendimet i kemi shumë më të mëdha se sa realisht funksionet reale atje. E kuptoj, mirë, dua të përshëndes pak edhe Krenar Shalën, faleminderit. Përshëndetje. Në fakt, fillimisht, dua ta nisim pak me vendimin e fundit të masës 150 euro gjob, por edhe me iden se sa të zhgënjur janë bashkimi Europian, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gjithë të vendimarrje apo mos vendimarrje që janë duke bërë qeveria në Kosovë. Fatkesisht, bashkia ndërkombëtare është mësuar me një politikë jo vizionare dhe të qullët në 10 vitet e fundit, nga ku është konstatuar që Kosova do të duaj gjithmonë të bënte kompromise dhe ndërkohë do të duaj që të shëroheshin komplekset dhe apetitet Serbisë. Por me 14 shkurt të vitit të kaluar kjo çështje ka ndryshuar dhe besoj që e kemi një qeveri jo vetëm legjitime, por edhe vizionare dhe e cila ka mbështetjen është më së shumë të mbështetur nga qytetarët që nga pas lufta dhe mendoj që jemi në një qërsokaku bashkësia ndërkombëtare duke marrë parasysh që nuk po ka ide si ta zgjidh problemin mes Kosovës dhe Serbisë dhe unë nuk po pretendoj që do ta kisha mundur ta zgjidhja një problem të tillë, megjithatë ata e kanë parë që Kosova ndoshta më lehtë që të lëshoj pen, ndërkohë Serbia jo vetëm që nuk po lëshon pe, por po refuzon që ta përfundoj këtë çështje, pra njohjen reciproke dhe ne jemi po ashtu dëshmitar që më herët Kosova ka bërë lëshime dhe Serbia vetëm është bërë agresive dhe nuk mendoj që është rruga e duhur që ne të vazhdojmë të bëjmë lëshime, ndërkohë Serbia bëhet edhe më agresive dhe largohet gjithnjë më shumë nga synimi që është pra i këtij dialogu, pra njohja e ndërsjellë. Jemi po ashtu të shmitar që presidenti Biden ka thënë që në fund të këtij procesi duhet të përfundoj pro me njoje. Po ashtu ka thënë edhe kancelari Gjerman, po ashtu edhe parlamenti Evropian, që ka ka ndodhur tashmë që jemi në një situatë ku kemi një shtetë fqin i cili ju vetëm që ta refuzon ta njërës realitetin në Kosovë për synime afat shkurtra, pra sepse ata e kanë kuptuar dhe ditët e kaluara për shkak mungesës e vizionit tonë që ne do të lëshojmë prapë pe. Do të bëjmë prapë kompromise, pra nda ta po refuzojmë me një u Kosovën dhe besoj që do të duhet pa koqë dhe bashkia ndërkombëtare dhe Serbia të koptoj realitetin e rrit dhe të mos humbin kohë me këtë çështje sepse nuk është produktive. Po kërkojmë ta kuptoj vetëm Serbia, apo i kërkojmë edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në këtë moment, nëse flasim kështu. Sikur Kosova të lëshojë Serbia ta njifte pavarësinë e Kosovës nuk do të kishte problem, por ne vetëm pulshojmë pedo, Serbia po bëhet gjithnjë më agresive. Ndërkohë e kemi një shtet i cili është i vetmi shtet në Evropë, krahas Bielorusisë, që refuzon ta njo, më falni, që refuzon ta sankcionoj Rusinë. Nuk besoj që duhet të bëjmë, më falni. Okay. Nuk besoj që duhet të bëjmë... Të dëgjoj, Krenar, po të dëgjoj. Nuk besoj që duhet të vazhdoj me këtë qasje sepse nuk po treguhet produktive. Si kur tishtë produktive, mirë, une kuptoj që jemi në dialog, duhet të bëjmë lëshime, por ne po bëjmë lëshime, ata po bëjmë edhe ma agresiv. Ndërkohë po lujnë me bashkësinë ndërkombëtare, me Amerikën, me Shtetet e Bashkuara. Sot i thot diçka Shteteve të Bashkuara presidenti Vučić, nesër i thot diçka tjetër Bashkimit Evropian, mas nesër i thot diçka Putinit. Mirë, ta gjej dhe Mehmetaj se dështë të ndërrynte në një moment tek ajo çka ti po thoje. Po jam dakord dhe kuptoj idenë dhe logjikën që ti je duke ndjekur. Po ta gjej pak dhe Mehmetaj. Po. Te cila pikë doje të ndërrynë Mehmetaj, që ta kuptoj nga që jeni të dy në lidhje Skype, që ta kuptoj edhe vetë Krenari. Po. Po, në përgjithësi, kjo është pra ajo, si më thonë, ajo tregimi fiktiv që mban një pjesë e opinionit publik në Kosovë, kur thuhet se pse duhet të lëshojmë pe, pse nuk bën të funksionojë ligji edhe atje sigur në pjesë tjera të territorit, se tani kemi një politikë tjetër e cila balafaqohet me ide, propozime, mendime në raport me faktorin ndërkombëtar. Pra mos lëshohet pe. Mirë po, në momentin që po tenton shteti të futet atje e të vendoset atje, si sigur ka ndodhur herën e parë kur është vendosur reciprociteti për targat, pastaj u bllokuan rrugët dhe shteti nuk e kishte kapacitetin e plotë që ta zhbllokojë atje pikat kufitore. Dhe u desh që Kosova të jetë ajo që...
Zëtëmi, a u bo reciprociteti të orkave? A u bo? Ta përfundoj. Po vesh ta përfundoj. Ta përfundoj. Po a u bo dhe reciprociteti të orkave? Po normalisht jo. Sepse targat ilegale nuk janë... Jo! Jo? Jo, levi ta përfundoj se o problem shtu. Në momentin kër në shku një marveshje në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbis, qeshja targave ilegale është lanë anësh. Atëherë kanë qenë 4 pika dhe në asin nga pikat, qeshja targave ilegale nuk është trajtuar. Sikur të kishim reciprocitet, si shpo thotë zëtri Shalan, në raport me targat me Serbin, atëherë do të kishte edhe targat të caktume që i lëshon Kosova për shtetet e Serbis. Mirë po nuk ka, pra nuk kemi reciprocitet, e me që nuk kemi reciprocitet, ne kemi problem. Dhe prandaj me që është problem, e mund të eskaloj... Spaj e kuptoj, ma vështë të përfundoj. Qështë nuk kuptoj? Nuk kemi... Nëse të kishim... Qështë po full... Qështë kemi reciprocitet? Targat ilegale, shke... Në argumente, a vishë po full automatikisht, së pëtina që po full. Qështë? Së kemi reciprocitet? Po prit, po prit, lutëm dhe rrit. Po prit, po prit, po prit. Serbia lëshon targa ilegale, inicialit të shtetëve të Kosovës, të cilat janë në veri e në pjesë tjera të Kosovës. Ne problemin e kemi me ato targa. Sikur të kishim reciprocitet me targa, reciprocitet të plot, atëherë dhe Kosova të kishte targa që i lëshën për Bujanac, Preshev e Medvezh. Po se kupton ti këta? Pra ndaj kemi problem, se s'kemi reciprocitet. Puna targa për Bujanac, Preshev, Medvezh. Po prandaj, po prandaj kemi reciprocitet. Po nuk duhet, po nuk duhet as Serbia, e Serbia e bën. Prandaj s'kemi reciprocitet. Po është pak më e thellë se sot. Po kush ata është vendimi. Po nuk ka vendimi, po kupton. Flasim me radhë, flasim me radhë se do dëgjojmë. Po prandaj u sekuencua, po. Sikur të kishte vendim sot të sekuestroheshin. A do të sekuestrohen makinat në targë ilegale apo jo? Ku është vendimi? Betë të shihet më vetë. Qeveria ka marrë vendimin, betë të shihet tash, që është po parazikon të jatë një kuaska. Është... Po ju se është tash një vendim i ri i cili e ka shkallzu. Tri javë nuk do të ketë asë gjëmbitje vetë qërtim, pas tri javë do të ketë qërtim. Pra, kjo është një, si shta thash, është një farë ambiguiteti konstruktiv, ku edhe i mundësohet partnerëve të dëmëtarë me thonë që ne e dëgjuam, ma gjë në shpjegimin e kryeministëve të Kosovës ishte ky. Që ne po e marim parasysh dhe po e shohim që ligjit dhe pasha shkojmë bashkë prandaj, po e bëjmë këtë sekuencim. Si kur të ishte gjithë shka normale, nuk do të avënë në sekuencimin. Ma gjënë, si kur të ishim ne në regull, asë nuk do duhet kështë e vendim për konfiskim të argave ilegale. Ato thjesht konfiskuan që janë ilegale. Si shdo ndodhë dhe për shemën në Prishtinë. Po këtu kryohet problemi, sepse fikcioni që ndërtojnë ta si narracion dhe pasta e realitetin në teren, dalon shumë. Dhe përfundon kryeministri Kurti duke marrë një vendim i cili parimisht është i paligjshëm. Sepse sot ke në veri targa ilegale dhe policia kur t'i shef veturat me ato targa nuk do t'i konfiskoj ato vetura. Mirë po vetëm do t'i qertoj. Në anën tjetër po qash me targa ilegale në Prishtinë, ato konfiskohen. Pra ka, si më thonë, dualitet në trajtimin e qytetarit. Mirë po ne e kuptojmë edhe kryeministrin, edhe realitetin. Se ka? Edhe themi, urdhra? Pse? Pse ka? Sepse nuk ki shtetë funksional veri. Sëse shki, shko shtetë funksional veri. Me ta funksionalizu të Albin Kurti për një deta atë qysh? Qysh, qa duhet me bërë? Jo, a i mundu të me Abdërheshi. A për dy orë me ta funksionalizu. A qysh? Me ta i dole të kërgje ime. Me ta me Abdërheshi. E rezikon postin e ti, Albin Kurti. Mirë, mirë. Se të flasim e radhë që të dëgjojmë. Ja vetëm të asëqaroj se edhe kjo është njëri prej banaliteteve që përdoret edhe 20 vjetë s'ka qenë e shumë ka qenë. Në momenti ku ka garu për kryeministër të Kosovës Albin Kurti, ai e ka ditur edhe problemet edhe të kaluaren. Paramendojni si kur neve të në mos në avit të pavarësia asët e politikanët para prak të thoshin për neskem pas pavarësia asma herët, që duhet të abim tani. Pra ne i masin politikanët edhe kryeministrat në raport me potencialin, e jo në raport me të kalumen. Ta gjyë edhe krenarin, po, përfundojnë. Po, sepse po të vazhdonim shu, do të kryonim një cikull të fajsis para prake vazhdimisht, edhe faj i parë do të dilë të haqet diku të Skënderbeu. Po së funksionon kështu, ne e kemi një kryeministr, i cili ka mandat të plot, i kërkojmë llogari ati. Në momentin që sësh kjo është tjetri, i kërkojmë llogari tjetrin. Kështu funksionon demokracia. Së funksionon ndryshë. Se pas taj për them, futemi në cikull, në cikull të pakuptushëm të fajsis, kur kush nuk ka faj. Sepse dikush para prak, ka bo një gabim. Shala, të këcila pik nuk pajtohesh, se
Shiko, nuk dua ta lidh vetëm atë çka thot Mehmetaj, po unë lidh me atë çka thot Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani e kanë një arsye pse thon jemi të zhgënjur nga qeveria e Kosovës. Nuk besoj që lidhet domosdoshmërisht me Vučić që siç thua ti shkon bën sot këtë kërkesë, nesër bën një tjetër dhe ne duhet i pajtohemi gjithë kërkesave të tij. Kjo është një kërkesë e cila ka qenë edhe më herët e shtruar dhe u duk sikur u arrit një farë dakordësie, por në këto momente kemi një ndryshim të gjithë situatës. Çfarë duhet të bëj Albin Kurti që të mos ndërpres marrëdhënien, po themi me BE-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për të mos u kaluar në një lloj qeverisje që ne marrim vendime vetëm vet pas një aleat? A është duke bërë thirrje çdo ditë Partia Ndërkombëtare që duhet të sundoj ligjin në Kosovë? Ne këtë për bëjmë. Si mund t'jesh hipokrit, thurë, në njërën orë nuk duhet t'a zbatosh ligjin, në orën tjetër mos e zbato ligjin. Qysh ashtu? Vesh pse kanë gjetë buta? 10 vjet. Ja u kena dhonë a juve pavarësin, hajde tash të kompenzojnë a Serbin, edhe të kompenzojnë një pakufeshme. Se me thunë që pe kompenzojnë a diri që tu, regull, po për do të me kompenzojnë mirë të pakufishme, edhe nuk për jabë zgjidhje. Pse asë po dina që jam i bu në Serbisë? Po në ashtë kënë të Rusia, po merë t'i vesh me Serbisë. Qa kina na me pagu në këtë problem? Qa do t'na me pagu? E dyta... Po pa me mera, dhe e bësh pytjen, dhe e bësh pytjen, po ata përfundon. Po mes nera mund është me... Fal, nuk është qëllimi... Nuk është, unë po pajtona me ty që nuk është qëllimi tash me lumë fojnë të dikush tjetër. Por nëse jënë bot disa mbeturina, nuk më është me prit për kryministë dhe tashu me thonë 20 vjetë ka posë mbeturina, ti bëne pastru për një minu. Po jo për zotni, ti më është me thonë, mfaj, ti më është me thonë, zotni, 20 vjetë ka në hedhë bërlak, klutëm për 10 vjetë dush me pastru, jo ti me thonë për një orë pastru. Unë që të logik për kritikaj, unë nuk po thëmë që tash du të mireme vetëm me t'kalli umën edhe du të thujmë, jo, në s'kene nevoj në tash... Po kërkon një kohë atere, Shala, ideja është që kërkon më të e përko, po thua? Po, absolutisht, që është ma të e përko? Absolutisht. Okej, po, do të të bëndë një pyetje, Krenare, dhe Mehmetaj, po. Albin Kurti, sa ka qenë në opozitë dhe unë nuk kam trajtim të problemit ky fajtori, aj fajtori, sepse këtu është ndërthurje shumë aspekteve. Mirë po, po them, në një shtet normal, thjesht do t'ishte e pakuptueshme që t'i tolerohet një qytetari në zonën veriore të Kosovës, që të vozit një vetur me targa ilegale e në Prishtinë të mos lejohet e njëjta. Pra është dualitet. Dhe është trajtim jo i barabartë, është gati antikushtetuese, në raport për shembull me mua si qytetarin në Prishtinë. Gjithsesi, qeveria e Kosovës është në anën e drejtë dhe përkundër kësaj, Partia Ndërkombëtare po i bën presion qeverisë së Kosovës. Tani, në të kaluarën e kemi pas një shpjegim pse ndodh kështu. Albin Kurti në opozitë thoshte që ndërkombëtarët nuk i bëjnë presion qytetarit të Kosovës, por i bëjnë presion politikanëve, të cilët janë të korruptuar, e me që janë të korruptuar edhe shantazhohen. Pra ndaj a i thështë, një politikan i dente, i pa korruptushëm, e i drejt, e në raport të drejt me ligjin, nuk do të kishte këtë presion. Tani ne duhet të kemi një pyetje për kryetarin e qeverisë apo kryeministrin e Kosovës. Përse kryeministër edhe je në anën e drejt, edhe prapë të bëhet presion ty. Sepse duhet ose të androjmë rëfimin edhe për ata para prakët, sepse ju kujtoj në të kaluarën kër ka pasur presion nga ndërkombëtarët për politikanë në Kosovë, ne nuk i kemi kritikuar ndërkombëtarët për politikanët. Kemi thënë sepse ata nuk po din të ofrojnë tabelën e sakt. Se po bëjmë sot të kundër të më pasua. Jo, tani po pra, tani ne duhet të apysim Kurtin, që është të mundur që edhe je në anën e drejt, edhe prap ty po të bëhet presion. A nuk e ditur ta shpjegosh si duhesh? Apo je i shantazhuesh edhe ti? Pra ta përcjellim logjikën e një. Për këtë jam. Edhe për të kaluarit, edhe për këtë. Një pyetje për të dy, në rast se nuk e diçka për të shtuar për këtë që tha Mehmetaj, Shala. Desha vetëm të them që zoti Kurti është duke u pallafaquar, është vërtet me presionet të ndryshme, dhe është pritur që do të pallafaquat me presionet të ndryshme, sepse kemi trashëguar një problematikë e cila nuk më mund t'i zgjidhë ti apo zgjidhej jo vetëm nga ana e Kosovës, por në nga ana e Shtetit të Bashkuar dhe Bashkimit të Evropian. Nëse ta të tash, më falni që po dal pak për temës, po të shta kjo problem gjithnjë më shumë
por përforcohet bindja që ky problem mund të zgjidhet vetëm në mes të rusëve dhe perëndimorëve. Nuk është ky problem më shumë mes Kosovës dhe Serbisë, sepse siç po vrejet ne nuk mund të ka i shumë e shetë ndërkombëtarizuar edhe jashtë më shumë se sa brënda për brënda? Po vetëm është ndërkombëtarizuar, fatkeqësisht. Më shpjegoni diçka. Diktatori Putin. Po, po, përfundoje, diktatori Putin po thoje? Diktatori Putin okay. vazhdimisht kërkon të që ta paralelizoj Kosovën me rajonet të cilat i ka pushtuar në mënyrë të dhënshme dhe duke e shkelu ligjin ndërkombëtar, ndërku Kosova nuk e ka shkelu ligjin ndërkombëtar, ka shkelu Serbia që ka bërë tentim gjenocid dhe ka bërë spastrim etnik. Cili ligj ndërkombëtar lejon spastrim etnik? Mirë, më shpjegoni diçka. Kanë qenë jo të pakta. Kanë qenë jo të pakta komente. Po, ne kemi opinionin e bashkisë, falni, opinionin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, e cila thotë që Kosova nuk me shkallën e pavarësisë nuk e ka shkelë të drejtë ndërkombëtare. Prandaj mendoj që nuk bën që Kosovës t'i bëhet presion sepse po ndodhin disa zgjidhje apo të shkurtra të cilat po krijojnë probleme edhe më të mëdha. Më mirë është të ruhet status quo se të gjendet një zgjidhje e mesme e cila prodhon rezultate edhe më të këqija. Për shembull, ne kemi pa të mbitin 2013 marrëveshjen e parë të normalizimit me Serbinë. Ajo marrëveshje ka krijuar edhe më shumë probleme. Ajo nuk e ka stabilizuar situatën. Prandaj unë jam për të zgjidhur problemi me Serbinë, po jo për të krijuar një problem tjetër, duke tentuar kinse ta zgjidhim një problem të thurrasi. Kjo çështje mu bën pengon. Po ashtu, e kuptoj plotësisht që Kosova dhe Serbia është një problem shumë kompleks gjeopolitik, nuk është lehtë që të zgjidhet. Megjithatë, mendoj që nuk është e drejt, as nuk është korrekte, as nuk prodhon rezultate pozitive që t'i bëhet presion Kosovës për të lëshuar pesë, sepse kështu vetëm po bëhet Serbia dhe më agresive dhe po larguhet gjithnjë më shumë nga synimi i këtij dialogu, pra që është njëja e ndërsjellë. Në një moment Shala, Mehmetaj, në një moment kur Shtetet e Bashkuara dhe BE-ja thonë jemi të zhgënjur nga po, përfundohet, lutem. Të lutem, po kërkoj falje. Po, jo s'ka problem, përfundoje. Duhet të lëvizën gurë. Ne e provum këtë strategjinë e bashkisë ndërkombëtare që ndoshta me dialog Serbia zbutët dhe ndërkohë futët në bashkimin Europian, lëshën pe, e një Kosovën dhe kështu zgjidhen problemet e rajonit. Nuk do të arrojmë fjalimin e fundit të presidentit Steinmeier, Gjerman, i cili i kërkon falje popullit Gjerman, që thotë që politika deri tanëshme 30 vjeçare gjermane për të afruar Rusin përmes tregtisë në mënyrë që të demokratizohet Rusia dhe të bëhet shtet racional i bashkisë ndërkombëtare ka dështuar. E njëjta që është duke ndodhur me Serbinë. Sa më shumë që pi ofrojnë lëshime, sa më shumë që po mundohen me ofru, ajo gjithnjë më shumë. Po si është e mundur që kanë mbështetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja? Kjo është pikpyetja. Prandaj e që i kam herët që është problemi shumë ndërlikuar. Pse? Sepse bashkësia ndërkombëtare, krahas Kosovës, po donë me marrë në zgjirin e saj edhe Serbim. Këtu është problemi. Në fakt, kjo nuk është problem, sepse unë jam që i të rajoni të futët në NATO dhe në BE. Më shpjegoni një gjë të dy bashk. Fillimisht Mehmetaj dhe pastaj Shala. Çfarë ndodh në vijim në momentin që edhe BE-ja dhe SBA-ja kanë folur, kur ti ka marrë një vendim, dhe gjithashtu edhe Serbia vion me kërkesat e saj. Çfarë ndodh në këtë moment? Kush e qetëson? Në këtë moment unë jam i bindur që një propozim që ne kemi publikuar fillimisht ne, po pastaj u konfirmua edhe nga palë të ndryshme, që po një tash si nisë ma plani propozimi franko-gjerman, unë besoj se qeveria Kosovës pajtohet dhe dikun në base me nuanca të caktume jo mirë, po në përgjësi si totalitet si përmbajtje, pajtohet me atë propozime dhe unë besoj që do të provohet të shtyhet ai tutje, sepse unë për të them, ekziston një rrëfim moralist, sigur ky që e përshkroi Krenari mirë, po ajo është në vend numëro. Nuk zgjidhet asgjë nëse konstatojmë se ka padrejtësi. Edhe unë s'po besoj dhe po shpresoj shumë që plani i qeverisë nuk është thjesht të konstatohen padrejtësi. Edhe ne, si qytetarë, nuk duhet të futemi ne si qytetarë, si opinionistë e gazetarë. Neve na intereson
qëndrimi i qeverisë së Kosovës dhe navigimi i qeverisë së Kosovës në raport me këtë proces të komplikuar i cili, siç u shpjegua edhe nga Escobar, tashmë s'është punë veç e qeverisë, veç e Kosovës dhe Serbisë, por është çështje Ballkani, është çështje e sigurisë evropiane. Prandaj neve duhet na interesoj se cili është pozicioni i qeverisë së Kosovës në raport me këtë situatë dhe të kërkojmë llogari atyre, e jo të bëjmë si shpjegime të gjeopolitikës pa pikë nevoje. Për më tepër, problemi kryesor a din cili është? Po ta po të shkrenojnë se cilë është qëndrimi i Kosovës sot, kësë e din, sepse nuk ka, sepse qeveria e Kosovës asë njëherë, sidomos në politikën e jashme, nuk ka pozicione konkrete të qarta të cilat i ndonë me publikun. Asë Ministria Punëve të Jashme, asë qeveria, asë presidenca e cila e ka një brendsh të politikës. Janë hermetik po thua. Është paka shumë i përsëritje e këtij narracioni moralist që Kosovës që janë bërë pa drejtësi, është e njëjta që e kemi dëgjuar që 100 vjet. Kosovës janë bërë pa drejtësi, zotri, brenda kësaj pa drejtësi e të projektuar prej teje, e cili është zgjidhja, sepse po e sheh që edhe Bashkimi Evropian, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të në favor të pozicionit tënd aktual. Dhe sepse përndryshe, është ekziston edhe një opsion. Kosova s'pyet askë, shkon në veri, çon policinë, çon ushtrinë, konfiskon veturat atje, kush kundërshton arrestohet. Le ta bëj edhe këtë. Po thjesht ta marr një pozicion. Po sot krenare as kush në Kosovë, nuk e po as krenare as kush në Kosovë, as ide nuk e ka se cili është pozicioni. Nuk kanë ai, po e kemi, pyetim tani, ka ide apo se ka se të themi krenare se ka ide duke pas krenarin këtu. Po jo, Po ja pyete, se ka ide, se nuk ka fajs, se ka askush, se s'ka ne apni vërgjën. Ne se dim, asë cili është pozicioni ty e në apor me këtë propozimin e rria. Se duhet të pjesë pa krenari, me qënë se ju drejtove ati, është vërtet kaq hermetike qeveria gjitha për të mos pasur një dalje, qoftë edhe publike, Shala, për të thënë, ky është vendimi që kemi marrë në lidhur me këtë çështje dhe këto hapa do ndërmarim. Qeveria ka ndërmarrë një numër nismash apo idesh konkrete të cilat i ka prezentuar në dialogun në Bruxelles, ndërto çfarë do marrveshje që mund të bëhet rreth një asociacioni duhet të blej në mënyrë reciproke edhe për shqiptarët në falni, në s'është vërtet. Pjesën jugore të Serbisë. Apo ato jo, s'është vërtet. Mos e lejo me dezinformues, se ekziston kjo. S'është vërtet. Lajqa ka shpyt në të jeta në Kosovë në një emision dhe i ka thënë se a mund të trajtohet edhe çështja e shqiptarëve të Luginës njëjtë sikur çështja e serbëve në veri dhe Lajqa ka thënë po ta bjen të qeveria e Kosovës si propozim mbas edhe ta fusnim në rendite mirë po asnjëherë prej se un jam ndërmjetësues nuk ka ardhur çështja e shqiptarëve të Luginës në dialog. Mos ja fut kot, lutem. Po kërkoj falje, ishte kënaqësi, shpresoj që ndëgjohemi herën tjetër. Do largosh Shala, nuk do të kthesh përgjigje. Po kërkoj falje. Ska përgjigje, se kush është informuar? Mirë, ta dëgjojmë Mehmeta, ta dëgjojmë. I kam të thotë çështje këtu të rëndësishme që më duhet të mirëm tani. Mirë, të falenderoj shumë. Shala, ishte kënaqësi. S'ka problem, është kënaqësi edhe është dëshira jote. Absolutisht është një vendim që ti e merr. Nëse nuk dëshiron të përgjigjesh, nuk përgjigjesh. Faleminderit. Ishte me krenar Shalën. Mehmeta, një pyetje të fundit përpara se të falenderoj edhe ty që Po jo, kjo është simptoma e reagimit të keqë informuesve me pagesë që i ka qeveria në përspektivë. Mirë, tani mos akuzo tani që nuk e kemi dhe që u largua dhe nuk përgjigjet dot. Këtë jo, të pagesës edhe të kësaj. Jo, mirë, u largua me dëshirë, po tani pjesën e pagesës mos ta themi kurse është. Kurse është paktën mos ta themi. Jo, se u kesh kuptova, analistët paguhen në Kosovë dhe në Shqipëri. Në këtë sens po e them. Jo se paguhet nga qeveria e Kosovës, po dua të them kjo është simptoma se si krijohet narracioni në përstudje televizive. Pra, ka deklarat me zë dhe figurë të Lajçakut, i cili thotë që qeveria Kosovës asnjëherë nuk e ka sjellë në dialog çështën e shqiptarëve të Luginës, edhe ky ja fut kët. Sepse del jashtë kornizës së tij të atij narracionit fiktiv që e ka ndërtu, edhe gjithçka jashtë është e pakuptueshme. Falenderoj shumë, Mehmeta, është gjithmonë kënaqësi. Jo, absolutisht, asgjë personale me asnjëri. Falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit.